Problemet e sigurisë në Facebook kanë prekur edhe vet Mark Zuckerberg, themeluesin e këtij rrjeti shoqëror. Bëhet fjal për 14 foto të Zuckerberg të cilat janë postuar në faqen e internetit Imgur me mbishkrimin është koha të zgjidhen problemet e sigurisë me Facebookun. Një nga 750 milion përdoruesit mendohet të ketë përfituar nga një mangësi në sistemin e sigurisë të rrjetit social më të njohur në internet, për të hyrë në profilin e Mark Zuckerberg, duke për më pas publike edhe disa nga fotot e ti private. Për fatë mirë, nuk ka patur as gjithë e jash zakonçme apo skandalose në fotot e miliarderit të ri, bëhet fjalë për disa imazhe ku Zuckerberg është duke gatuar dhe disa dhe të tjera së bashku me të fejuarën dhe qenin e ti. Gjithashtu ka fotot e ti me presidentin e shëbaz, Barack Obama. Facebook ka bërë të ditur se ishte një problemi për koshëm dhe ta shmë gjithë shka është reguluar. Me gjitha të incident duket se ka shtuar edhe më shumë zërat kritik për sigurin dhe privacin e rjetit të njohër social.